Edhe të ndohet me pjesën tjetër gishta me hop nufë, dhe. A u mësot? Klap, klap. Na vjen në skenë doktor Thomas Berisha. Kemi mjekë të mjenë, Kosovë? Po. Se po thu po? A mundesh me këty ku e mra, jo. Pas mundesh me këty. Stop, përdërimi telefon. Qka kemi bo për para, besim pa telefon? Po. Qka kemi bo? Sëtë edhe ti edhe one, qovë ministra, qovë drejta, qovë shka dhe që je. Po së hongre, hudër, nuk vjen i era. Po hongre, pa me thërë dhe. A i këshyrë me sytë keqë mjekë që ikin prej Kosovës që shkojnë në Gjermani? Kuraj ka mujtë me një durë me në mojtë 4 fmi, po në me dy durë, që ka mundë dhe më po. Me thorë njëri, me thorë nuk i kom 5 euro me bli një ampullë për anestezion, le të më vdes fëmija, kjo është eronë, besim. Po i këtë i vetë, me veshtë? Po, jo më svidu vetë. Dhëtë me një thilë në zemër që minimu tjetërit. A o të bonë e sanë këmë ministri me palonë?